Në studion e piktorit Dursag Bajram Sallaku, vizitorit ndihet kurdoher i surprizuar, kur ndesh një kozmos ngjyrash me të cilat piktori krijoi një botë sa reale pamish, aq dhe fantastike e impresionuese. Një ndihmë shije që trokasin këtë hapësirë studie me ritmin e një zemre artistike që është e pangopur realizimin e ideve befasuese, gjithnjë të veçanta dhe gjithnjë inovatore. Pikërisht për këtë, artisti vlerësohet nga miqtë dhe kolegët. Një nga miqtë e tij më të afërt, skulptori Qazim Kërtusha, thotë se studio i tij është kthyer në një shkollë drite e ngjyrash. Bram Sallaku është miku. Miku mirë. Është piktor shumë mirë. Unë gati takohem për ditë me te, shkëm bëjmë pimë kafe me te. Studio ti është një studio e vetëm pikturë, po shkëtë në shkollë. Në shkollë, të shofë gjithë dhe të tri që pikturën të ka i. Kërtusha s'jelë në kujtese si piktori Sallaku, ka marrë disa vite më parë, çmimin e parë në konkursin ndërkombëtar ngjyra të kufive që u zhvillua në qytetin e Mesanjës në Itali Njugore. Po unë kam pasë rastin me të marrë pjesë në një ekspozit në tërkontare, Interreg 2, në projekt Interreg 2, në Brindisi, në Mezanja. Aja tje fitoj qmimin e parë. Pra, Mista Sallaku, hyri parë në pishtjelën e Mezanja. Në të piktura ti, këshu ishte një grup kuash, që kaloronin këshu dhe u futën në portën e kështjelës e Mesaja. Ajo pati shumë reagive pozitive, ati që është një piktor mesdhetar, ekspresionist e ngjyrë. Dhe në takimin që kam pasur unë kompetencial me kuratorin e ekspozites, a ishte një piktorat e mirë të gjithë grupit, pra ndë dhe ne i dhamë shmim të parë. Bajram Sallaku konsiderohet si i përafërt me Ibrahim Kodrën, përse e përket pasqyrimit të blu së detit Rodonit dhe brigjeve të Durrësit që ai përdor. Ai më bluar më kujtonte Rodonin, të ishmin, kujtonte Qinjelazin, edhe si shtote profesor Kodra, bluja ishmit e detit e Rodonin është i jashtëzakonshëm. Ai Bajrami e ka ngjyrë, është vetë aty nuk mësohet ngjyra. Ngjyra është e mrençme. Ti ma u sa dush, kesh maru sa dush akademi, por aji është piktor ekspresiv. Bajram Sallaku ka qenë pjesëmarrës në disa ekspozita kolektive, si pas Kërtushës dhe punimet e tij zbukurojnë koleksionet private që nga Brescia e Milano në Frankfurt dhe Boston.